Zonja dhe zotrin, do të ndalemi në hapësirën e intervistës së bashku me mua në një lidhje me Skype. Është kreu i lëvizjes për zhvillim kombëtar, zoti Dashamir Shehi. Zoti Shehi, përshëndetje dhe faleminderit që gjetët kohën për këtë hapësirë. Përshëndetje. Nga informacionet e fundit në media, faktikisht edhe nga kronika që kishim pak më parë, flitet se i përket negociatave të Kryedemokratit Basha me Partitë Aleate. A mund të themi se do të jeni një kandidat në listën e sigurt në Tiranë apo në dokun tjetër? Ja, unë jam Tiranë dhe aty ku thoni ju, okay, lista e sigurt i kemi mbyllë të punë praktikisht, të shimbetet ana formale një ditë e firmacjes një marrëveshjet për Bashët. Ka disa parti tjera që akoma si kanë bëllë, për do presim edhe do kolegët tanë edhe besoj që kjo pun bëllët, bëllët më brënda, me shprejt zotin më brënda kësa javë dhe fillojmë mërëmi me qështjet realit fushatës. A mos është pak vonë që jemi deri në këto ditë duke u marrë me emrat? Do është ta vonë jemi edhe unë them që kjo ishë jemi marrë shumë me burokracinë politike, po e qujmë partijake, me burokracinë elektorale. Kur do të mërëmi me temat elektorale, qëfar do të jafrojmë shqiptarve, ku që është programi, ku që janë idetë kryesore, sa të mundshme janë për të bërë, ku që është deri në fund, deri ditë në fundit, denoncimin ndaj kësaj qeveri, këto gjykoj unë që duhet jenë gjërat që duhet në marrin kohën, kjo ishë një çështje që duhet ishë mbyllë me kohë, vjen keq që është akoma sot, por ne disa parti praktikisht e kemi mbyllë. E qartë. Zoti Shehi, Partia Demokratike dhe LSI-a do të dalin me dy lista të ndara, pra dy koalicione të ndryshme. Në gjykimin tuaj si ndikon kjo gjë tek vota opozitare? Shiko, ka dy angje punë. Po të ishte, si thosh, për thjesim votës, për t'ja bërë qartë shqiptarë, që ne i kra është Edi Rama, në kra tjetër është gjithë Shqipëria, do ishte më mirë që të kishim konkluduar në një listë vetë. Kjo është, gjykoj që çdo gjë që është më e thjeshtë, është më e pranueshme për qytetarin, është i të rritë, mendoj, 200.000 alternative, tendenca, që është më e ngatërruar. Por nga ana tjetër, në sensin pragmatist, po e quajmë, kjo është numrin e kandidatëve që janë garë. Do më thënë, qovë se do venim 150 kandidatë me listë për bashkë, sot venim 300. Edhe kjo, sigurisht, në sensin praktik, pragmatist, sa vota mbledhë, sa vota mbledhë, në është shtonë mundësi për pasë më të e për vota. Do më thënë, ajo e para ka të mirët e vetë dhe ka të dopsit e vetë, kjo e dytër ka të mirët dhe dopsit e vetë. E qartë. Por gjithmonë që ndrojnë në qovë se ne dhe besoj që da bëjmë, këto ditë më brënda këti muaj, një marveshjet madhe politike, para zgjedhore, zgjedhore dhe pas zgjedhore, që do jemi gjithë bashkë, për te formulës oportuniste që rështohemi në listat e votimit, një list, dy lista, kush dhe jetë më dyra se dhe këtu ka akoma detaj që si janë për të këtu, do dalin emrat e partive në list, do dalin emrat e kandidatve, apo dhe jemi thjesht numra, numri ka që numri ja, ka akoma gjëra për të zhjithër, po të thash, kjo është bindja ime dhe vëtëmë, gjdo se cilë nga tezët ka mundësi dhe veta pozitive ka dhe negativitetet dhe vetët. E qartë. Zoti Shehi, ambasadori amerikane Yuri Kim edhe më herët, por edhe pak ditë më parë në takimin që pati me kreun e KQZ-s, foli sa i përket personave që janë të ndaluar nga ambasada amerikane, pra të mos ketë personat të inkriminuar në lista. Si e cilësoni këtë thirrje që ka kaq kohë që e bën ambasadori amerikane? Pse është kaq e shqetësuar? Unë gjykoj që është pozitiv. Jo se çdo gjë që bën ambasada është arë argjend, por është pozitive. Mirë po ne duam një ndim nga ambasada për këtë punë. Kush janë personat, kush atje ka një... Edhe para 4 vjetë, ambasadori tjetër që ishte këtu në Tiranë bëri paka shumë të njëjtën thirrje, që nuk do të hynë personat e inkriminuar, nuk do të bëhen. Edhe ne patëm shumë shpresë, me thënë drejtë. Ne opozita, si të mos e ishim në një pozicion mbrojtës. Mi po si që keni parë, ju rezultoj që hynë shumë parlamentin shqiptarë dhe ligji dekriminalizimit, pasaj i largohet disa, qofë se i mbani mëndë, dhe nuk i largohet ashtë gjithë. Që që ja dim për shumë falim derit, mi i vetonë Amerikanë,
do të ishim shumë më të nderuar në qofë se do në ndimonin, thoni ku që janë si janë, ose të pakten partive më të mdhaja dhe i qojnë një sinjal, nuk është nevoja, si të thushën, për të mbush gazetat, por ato kanë kanalet e veta, kanë mundësit e veta, mund të jetë edhe pa borxhur, ku që janë personat cilët, si pas tyre, duhet jetë në përlista. Sidomos pjesës opozitare i bën goxha ndihmën, ata se ne nuk kemi instrumentet e gënjeshtrës që ka kjo majorancë. Majoranca gënjen, thot, ky s'ka gjë, ai s'ka. Si që pat ju në 8 vjet, gjithë kriminelet që mbushi Edi Rama, për bashkit, për parlamentin, dolin, kanë dalë gati 20 e sa vetë, banditë të cilët Edi Rama i voti deputet edhe i voti në për bashkit e Shqipërisë. Mi për së dëgjuam dhe e ambasatë të që të thonë të ndalon për këtë, ndalon për atë, ndalon. Vletën më shumë denoncime të opozitës, lufta jonë që kemi bërë, për ndaj thash kemi nevoj shumë për ndihmën e ndërkombëtarëve, ne opozitarët, për të larguar sa më shumë nga këto figura dhe më thonë që jo që si bëjnë derë politikës, po është një rrezik i përbashkët, jo thjesht për ne opozitarët, po edhe për Partinë Socialiste, për të Majtën Shqiptare, për të atyre grupimeve të vogla që janë lidhur me këtë botë krimi. E qartë. Zoti Shej, ka pasur një ankesë nga ambasada franceze në vendin tonë se i përket deklaratave të kryeministrit Edi Rama për vaksinat Covid, por edhe më gjerë. Dhe në krahun tjetër ka pasur gjithashtu edhe një përgjigje të kryeministrit Rama. Si e keni lexuar këtë replikë? Shikate që unë, zotit, praktikisht për zotin Rama, ne këtu nuk është se lexojmë në i gjithë malë se kërë këtë punë bëmë për herë. Kërë kërë i duhet të ambasada franceze bënë loj akrobacira, që kërë i duhet Amerikanët bënë atë, kërë i duhet Europa, kërë i gjithë ma Europiani. Kërë nuk i duhet në kërë gjendë gjithë malë se bebe, për t'i sulmuar, për t'i jetë, për t'i justifikuar vetëm, gjithë këtu është halë, se s'ka halë këtë. Asë me francezët, asë me anglezët. Në dash me video, francezët i dhanë dhe një medalje e këtit. Unë nuk e di pse ja dhanë, po me siguri që bërë jate, kuptoti jate, intrigantin e vogël, shërbysin, servilin, gjedin ja 2 milion e përqarë presidencës francezët. Dini që e zbuluan se kush është kjo person, jo se për i bënej halë francës kjo, se nuk i prish asë një punë francës, asë francës, asë Europës. I prish punë Shqipëris më sotri. Dhe i ka prish për 8 vitesh edhe ne jemi jashtë për 8 vitesh. 8 vite që jemi jashtë edhe të shi në dolin miqë të ri, Shqipëris. Në dolin, ku e dion, torqit, kineset e këto. Këto ka miqë kë. Që kur ka ardhë kë, në kanë ardhë gjithë kompanijit kineset këtu në aeroport, në apë, dhe rishë i ta. Jo se kineset janë pas zotë me punu, janë më të zotë, që e më francese se dhjë. Mi pos kemi punë, janë shumë blarë për të ndihmuar Shqipërinë. Dhe një s'ka një dëshirë për të ndihmuar. Më dhe ne njëjta gjë për të miqë të rinjë që i ta zgjedhur kë. Mi po ne kemi një qëllim, edhe një strategi a fatja, 30 vjetë që kërkojmë bëjmë si Europa, të hymë në Europë. Kemi bërë sakrifica për këtë punë. Këtë zotëri e në kalonë jashtë Europës. Dhe për të justifikuar vetë vetën, pse jemi jashtë, se jemi prej politikës titë. Jemi sepse ky nuk ka zbatuar për ato pretendimet e Europianat, 8-9 pikat që rështuan kote fundit, po që ka vite që bënë një politik jashtë interesave Europianat, dhe sigurisht ato s'ka nësë një dëshirë të na kemë me këtë në kryen brënda Europës, dhe prandaj na kanë lënë jashtë. Atëherë që bënë kë, justifikohet se nuk na duan ne, se Europa ka paragjykime, se Europa ka këtë halë, këtë të shqipë përna i delë për zotë halëve të Europës, intrigave që ka Europa më brënda, do t'i zgjidhi kë. Europa ka pas halë historikisht, do ketë vazhdimisht halë. Pre Europës ka vënde që kanë hikë si Anglia. Ka vënde që me zërë që ndrojë, po nuk i zgjithë kjo halët, nuk i zgjithë Shqipëria jo. Ne duhet zgjithim atë që na kërkon në Europa për sa ko që kërkojmë të hymë në Europë. Nërsa kjo bënd të angrë ligjit e veta, mëndje masit e drejtë, edhe mundohet të justifikojë. Për këtë punë që Europa që ka të regu cinike, Europa që nga këshu, që nga shë. Sigurisht që atyre, që kanë 30 vjetë, që japin disa para për Shqipëri, mund këshin dhënë më tepërë, pa që pas gjykimit tim. Por ama kanë dhënë miliarda për Shqipëri, që Shqipëri një munduar të marim për dore me trajnime, me drejtje, me kontrole, me atë që quhet, si me dhënë njësime
legislacionit, adhe, që ne se kemi bërë, adhe, kjo të shimë ndohet të asulmoj, se nuk është halli se është kjo i keqë, se është kjo i korruptuar, se kjo ka gjithë miqë jashtë staturës europiane, jashtë mentalitetit europiane. Dhe ne pas ka fajnë Franca, këtë rralë ka Franca, herën tjetë që Hollanda, bidin që vjetë do nadalë Gjermania, kush do që i bjen desh marrive korrupsionit që ka bërë kjo pafësisë për të na afruar në Europë. Edhe kjo është e gjithë të që, kjo në ka gjithë i turët po e zemë Francës, o sigurisht që ato do përgjigjit dhe bënë mirë që u përgjigjit. Si që u përgjigj, edhe ambasadori Europës që me thonë të drejtën dhe mënyrë pa drejtë duke e rënë qafë opozitës, i ka dalë për zëtë për shumë e shumë vide korrupsionit e Tiranës. E qartë. Një pëllaj e kuptoj që ore ky është personazhi dyshim të korruptuari, është ky, dhe opozita mund këtë bërë gjithë gabimet e vete. Po s'ka punë me korrupsioni, se ka 8 vjetë që është jashtë. Zoti Shehi. Parlamentet është jashtë pushtetit. E kuptoj. Do doja t'ju sillja. E qartë. Do doja t'ju sillja një fjalim tuaj që i keni pasur në parlament vite më parë, sa i përket aleancës me Turqinë. Keni thënë, po e kontekstualizoj në disa fjalë, miqësi e mirë, por jo një lloj vasaliteti. A mos ndoshta ka dhe një lloj faji Europa në këtë mes që Turqia shton shumë e më shumë investimet në Shqipëri? Domethënë si duhet veprohet në këtë lloj rasti? Se mos e krijojmë edhe turbullin popullit, se duket sigur duke i ra Europa Turqisë, na lënë ne për jashtë, ne s'kena punë me këtë punë. Që Europa duhet mbante një qëndrim ndryshe me Turqinë, më të afrushëm. Që në gjykimin tim personal, Europa nuk është e plotë, qoftë se nuk hynë edhe disa vëndet mëdhaja të një besimi tjetër, si që janë Turqia, ose në qoftë se nuk zgjerohet në Kaukaz, për mendimi tim, nuk jam europianisti madhë, nuk është e plotë. Akoma, dhe më dhe në Europa ka nevojë, bëhet dimension global, mi qëndrushëm, fuqi e parë, botërore, sigurisht që duhet vazhdojt zjerot e zjerot. Dite që ndalot do ketë një defekt, një të kurri e më brëndër vetës. Si që edhe e pësoj me një farë milion në këto vite dhe fundit, të historit e fundit të Brexitit. Që që nga kjo pikpame, unë do doje që Turqia t'i afrojë sa më shumë Europës dhe Europa Turqisë, sigurisht në kushtet e një demokracie, jo kjo Turqia sot me. Por kjo s'ka të bëjmë ne. Pse duhet a kërkojmë ne ta marim veshin shumë brapsh ne që dalim da për Turqi, për të në Europë. Ne jemi një të tumë, kjo është halë për Turqi, një për Shqipëri. Një qartë. Që që ne nuk kemi nevoj fare, ashtu dhe në disa aspekte, bilës duhet largohemi. Nga mentaliteti, fjale vje që ka sot në Turqi, që islami është bërë një islam politik, partija islamike drejton qeveri, Shqipërija duhet të rrinë larkë të repon. E para po, një nga defektet më dhaj që ndoshtë këtu, s'po e kuptojnë në Shqipërija, Turqin po e marrin të jesë, sigur, kushurhiri i largët, po të shi që është pasuruar, është ma dhe herë mbas herë për vitri, bje dhe në i gjeldeti. Nuk është gjohë politikë. Gjohë. Ne kemi deturimet më dhaj ndaj Europës, kemi 30 vjetë që marrin dhima, shumë të mdhaja, dreshtit tanë, po t'i krasojmë ato Turqisë që janë qesharake, po njerëzit nuk din gjë, janë vegla të propagandës Zotit Rama, sepse realiteti është krejt ndryshe, dhe është turbi madhë kjo që bëjmë ne. E dyta, ne përkërkojmë të hymë në Europë, nuk po të shkojmë Stambolër, ne qemë atje dhe u larguam faqë Zotit, një shekull më parë. Kështu që prandaj, kjo do t'a gjukojmë qëtësisht, ato jemi miqë, popullin turk, kemi bërë një copë rrugë për bashkët, shpesherë në dishes, po në shumis në kove në malore, por ne kemi zgjedhë, që të thushë, një rrugë tjetër, kemi zgjedhë Europën, dhe besoj që kemi bërë mirë këtu e 30 vjetë për para. Kush do në bëjnë ndryshë, si Edi Rama, do të në këthej 30 vjetë mbrapa, vetëm këtë shtyrë sa ditë ka rrugën e vetë. E qartë. Zoti Shehi, ju jeni një politikan jetë gjatë në arenën politike shqiptare dhe një zë i fort që nga fillimet e pluralizmit politik në vendin tonë. Sot është 85 vjetori i Pjetër Arbnorit, ish i burgosur politik njëkohësisht edhe kryeparlamentari i parë në pluralizm. Si e kujtoni figurën e Pjetër Arbnorit? Me shumë respekt, me thënë të drejtën edhe me një lloj trishtimi. Sepse djafa shqiptare, opozita shqiptare,
si të është pjesa e demokratëve të Shqipërisë, antikomunizmit, duhet kishim bërë flamur zotin Ardhnori dhe disa zotërinjë të tjerë, që bëm burje gjatë komunizmit, që patën gjaftotësin, qëtësin, dëshmërin, të përsilëshin mënyrën më demokratike, se sa ato që s'kishim bërë një ditë burkë. Këto kanë qenë njerëzit më të qetë, më paqësorë, më ashtu. Pjetër Arbnore, Leka Toto, Tomor Dosti, Petrit Kalakulla, një sërë njerëzit të grupit parë, dhe më thëmë të desidencës shqiptare, të parlamentit në fillim të vetë, cilët s'kërkuan kur gjë për vetë në vetë, nuk kërkuan asë i lavdin jo, kështu që ne i detyrohemi të paktën kujtesën. Memorien politike, memorien morale, se këj popullet ditë se ka rëshit të, sepse s'ka memorien morale, kështë një pjesë është, s'ka, nuk banë mënë kur gjë, harronë se si ka ndodhur, kështu që unë do të thojë që kjo është një ditë e trishtushme për demokracinë shqiptare, që nuk kujton ato korifejt e vetë, fillimit partë, ato që e vojtën edhe regjimin e vjetë, kështu që unë gjykoj që jo këto se thash vetëm 4-5 veta, sa ato mundohën më afer, po ka me vjetër e vjetër të tjerë, por sigurisht Ardhnori ka vëndin e vetë edhe. Edhe të thash edhe për hirë të spesorit moral, edhe kultural që kishte, me cilin ka përceu dhimbjen, inatin dhe urrejtjen për kohën e vjetër. Edhe shi në sinjali e zakonisht pozitiv që nuk e kanë gjithë. Tu kemi njerës që i kanë shërby komunizmit si horra për shumë vite, edhe sot po t'i kujtosh një qikërim nga maskaraliku që i kanë bërë dhe të nëzirën sytë, bëjnë ma shu ishte koha. Ne punonim, ne ishim të zotët, prande ishim atje. Prande njerës të thash që e mbajtën shpirtin lartë e kogën ullur që i Ardhnori duhen kujtu me shumë respekt. E qartë, zotë ishe, ishte kënaqësi si gjithnjë kjo bisedë me ju, ju përshëndes dhe uroj t'jeni sa më mirë. Faleminderit. Zonja dhe zotërinj, ishim në këtë hapësirë interviste me kreun e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, zotin Dashamir Shehi. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.